drejt primohallës në tepit kuq të stradës. Po, MC Creation, unë e kom si nip, jo si nip, po bashkë nip. Zahme dhe, i madhje. Në po të kohi e zahme kjo me kohi. Edhe Gmailin e ka bo një shqiptar me emrin Gjemajn. Oh, Resha ka fillu me dalë me teori të reja. Me ka dalë me një koncept të ri që është për me analizur. Pa mo, për para ka kënu ma mirë, besa. Tash po kënën si me pas grip. Ky i pas ka futi tre fleqsh para se me dalë në emisionë. Pe u gëllat. Që në Shqip i bjenë, po get. A, për punën e parkimit, nuk kanë faj. Se me dalë këto fjallë pi Kreshës, është si me dalë papa në Balkon Vatikan atje edhe me bo hupa, cupa, cupa, hupa, pa, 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 pa.